Üzüm paskam orzum şu tarama. Allah sonra olmaz. Kaspam şöyle. Daha ona uçu herif. Paskam şu diyet. O herif adı zıza. Şak sahoten heu. Şak zıhten asbariyet. Spoten yer asaban tutu bu neyse. Eyvallah o hiç aştı nere kolyu bu neyse. Çüçe vatan vallahu hiç neyta. Pëthir më radin me dit, shikum me dit, kris kja me pe lures në kello. Pa që shmës me thirë mëri, pa shpa rjetë, të bë një sa vetën, pa shuj. Halë! Më radin? A je pa shëf? A pa shëf je? A je pa shëf? Pa je se pa shëf më bandje jam. Pa që pa ban ato? Pa dole ata në gjit, jo arabi për ku ja që lëvëm, nga zepin e pe. Pa që më i përli u nësë gojnë. A në jepi, pa ke fërë, hë dole, pa da lohe, më radi, guba vitje ka unë. Shështë e lakë të zi. Pa përri qëtë kanë përri që më zirë, ti va të përvatë? O, do, latan me pas ditë. Pa i valoju më zita e më radi, nuk përri e të lue shka jem. U më ishtë patru jetë? A ju morë më bunies. Të më bunies, Mari? Më bunies, më ka pru besa, që të valoj, lue shka më bunies. Shë, që të pëse më ishtë pakallë zënë? Mari, kështë e ke morë dhe të loj me. Van. E disha që e këni morë banesën për përsi orë se këmë ditë. Oh, ja valoje në orë dhe thash, a munë është morë me najtë e më radisë për më rjetë veshkur, të luj për fitëshire. E ku je më në sëndë venë ku me orë? Në bënjesë e më radinë, bënjesë, që ku je u. Më të rjetë shqitë, haun të i rihë, më bënjesë, pa të sa bënjesë, o për shkështëmë. E për sa të njënë dyës kam tim, për vetë ku jenë. E një me një. O valoj unë që në kaot, që të që? Ha? Më të rjetë shqitë, haun, unë që në kaot, që kalë zëmë, që ki nga të mëri më zbë Në unë në shpajtë dhe në unë në djavë, mëri din të rosë, kam dhe më që kënë të gjoj banisën, s'pët veti më rana më banisë që kje. A ne hajtë ljuet shka jam, hajtë që pa dalë, pa ku di, o nej, o, e ma. Dhe që ati që kërë së lija dhe men. Di, dyre në Balkan, dyre, dyre të Balkan, Balkan. Balkan? Hë. Kalëzëm që përshësit e di ku në orë mëri se i dhe se kam përjeni. A valohen i djorë me mëri shpesë përshka të përshë. Nja dy qika ardhe për shkyrë dhe më radi me qonë të në kra. Borë të në shplju. Ma ti në përkejt përshka sëve në kosa si me mëri shpesë e metën. Përshë të përpirë qërë me i nëjse, nëjë dugoja, nëjë diska. A valohen i kërë i ma vetë për dheke se i bishit. I bishit dheke kë ka orë përshka sëve. E bishër. Qëli beshë marisa e të përdi? Ma i ma hosë të nëj, më rati këtë e karu i bishën. Do t'jem baka të malë të resot. Këshëre përbola të e se rrëtë rrëtë, ako në i dugoja, në i diska me eme që mu i bazëna se që së më zoj kërë mërja disa fërshka se vëva. A mua që atë ko kam du që bopa, po pja kam për vjera që bopa. E, si të është përgjë, e pëndi ku ka ka, di maj sa që bo përshkitër për përshkësëm, që bo më nëllit? Allohe, ma di ti përmë pëthu e qa përshënë, ketë për të kanë dhe qa përshëa. Ha, ku që se... Ku, ku, qërë më nëjë që të rësje ku e më në nështë me më në një që është? E ku di unë e më radi mi le dhudo, qërë më radi, një bu një serje për marurat, që për të zhejere me kam një të nga ku, ka kanë gjysë saretët për të kartë, që të hajde, drejtë që të i bjenë, bu një sa. Uaj, një pa ti, uaj, të re, të një sa marrë, sa të marrë dhe për përshkasur, ku me tingë në të që la je. Va, po, hes për dhja i më radhja dhe qësh me të kaldu, veqa për shë për pora, pjenë të të kaldu. Uaj, qësh të s'po di qësh me të kaldu e më radhëzija, za. Uaj, uaj, rim, hey. Mas kaloj të është që më marrë lokacionin. Kësh është ta e më radi? Një olë i fërdisë të punën përë, që është me kësh është ta e lokacionit të në përë? U lue shka jeme ku di unë e më radi që është me prejka të vërsani. Prejke të tri pikat atë? Prejt, prejt,
tri pika, që të kaka në... A prej ke tri pikat? Pë! Pas atë të dollin dhe farsen është njështë si puhol kështë. A me prek? A përse njështë si puhol? Mos pa shpërthen, pë, pë, që? Mos pa ku shpërthen me në telefon. Qa to preka edhe për tani që të send? Pë, prit, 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 nështë në dje, ndohë në të nëzit me zhëtë këtë fardjoli. A për puhollën? Pë, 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 që puhollën, që puhollën? Preke puhollën, në mëse të se nuk shpërthejhen. Pë, pë? Preke tani, që ma muhe tani që po me send? Ani, që? Prit, mradi, prit, prit të se erdë, a erdë? Që a maj këtë fotografie e lëmbe? Ku e zjetë këtë fotografi, jo ma i këto? O drejtë që hongë, të bëjesh ato gjore, të jasu vjetë, ato i thonë që sa të majë shumë janë. Heo drejtë që të hongë. Heo drejtë që bëjesh. E këtë i shbika? Hë? A i preke? Pua? Pufollën. E, pufollën? Qa pufollën që në mu? E, pritë, mrati, pritë, pritë, pritë. Erdë, mrati, e vazhdoj erdë. E që kësht në ka qëni drejtë si të hirë? Ani, hajde lëjë që ka jam! Ska ke maj lartë që të nga të këke? Kësh mëre nga të beqa ka thonë 4 km je lartë! Ja, ti ben 150 metra si ko këtu mashonec! Oho, drejtë që beqës krytë jam, ani hajde! Po, ti beqa maj kilometra... E bërëne mu hajde dhe hajde se dhe të fërë të zgote ma me. A je vetë, ku është e drejtësi? U dollë në qajtëre që ato që për dikë. Mi dollë që mbrinë atë që të kapërëllit. E ma. Hajde që për vijë që ahura. Hajde lëjtë që ka jam, hajde tëngë më natë. Hajde. Tëngë. Në më kjo këka. Ka pest, në ka ka ma naltë, për pesë, e si dishysh. Ku mja qëllu tash, qëllën dhe i rështë, lokacioni për thërë këthe në mropa. Këli në ku, sa hymë ja ka ka këtë, më sa hapë dherën e liftit me furtës, jë njëtë se kam. Uzzat, që se veta s'o ka nume. Beqa e trend. Që ka shtu beqa e trend? Shit, badambi që ka shkru letre. O, erdha i marat, erdha, erdha! Ha, erdha! Ju sa mirë. Ue, hajte, maratë, hajte, hajte. Që si e mërë të raja, ma je mirë? Mirë që si e mirë, jam rrë, po. Një. A po mi merë, pa punqet. Po, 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 te ma se. Se djetë, maratë, nasë janë anë thullu e qëka jam kështë. Qysh me jajni, ajni normal, jo. Pse që oboj, maratë? Qysh me e këni shkru këtu beca i trend? E përse mas me shku e maratë, ja këna pohojnë, vëllojtë. Kojna me e këni pohojnë? Që këna shënu ato beca i trendës për godzo, ko është më nabot cik, kjeroze më njës për godzanë. Qysh me i beca i trendë, këtë pëmënë që është i trendë asë? Pa, dhe i trendë, këtë që është i trendë. Ani lesë që të në tana, po në kanë shu dhe parkingon, kër po i beca në parking, tri kjerë dolin, dërësa të ratu e të beca, taj që ko ven me i. Kështë e kanë buha i gore thmija, valo. Qa thmija i mëra di lyës qka jem? Ka thmija... Mirë se vjen e mëtra jem. Po pasha zëti, e rifën e rra me durë thotë për cilë që pjesin, asim hishitur askur gjë, e që rra për gutë që the hajde se mërzit. Hajt lyës kam ljetë për pasen. Gjipsi, hajt se si tërherë, gjë se mirë, ti tërherë, të losh për bëj e mëra di. Ju bëj të losh që të nga ti se? Kështë ta ty 4 km e? Vallohe, beca, 4 km më radima kam shtirë të mujshna me tronë fije, ku jetë dhe të nroftë, 500 mund. Shki me shku që të përpjetë edhe me hërnjo. Qa je baj të thonë? Qa shtu ma si të GPS-e që me gjeta? U, ba qa ta më rirë dhe së kur me të pru reja, ta qes një sëkë. Vaj që që ajtë paska rajtë që mësë me ditë që i nga të belgjëzorit, po lejtë e furet të ditës. O, t'es po mbesë, kur po ta me mëra ditë që ajtë veç që aty, për që ata e në orë të. O, dhe të bënaj që adë se ty i bënd t'i këra aluzu e plonët, thua,
po garnosi plak. Po mali se garnosi, ta se se sak, se një djeza të jetë të burë. E vëllacit me se zhek, hëllo se lëshek i fazhegu. Oj, më radi, zëherë i mësu atje me punu në sonë bërë, se këhet ju më ka qitë. A puna me edhe këtë, qupësi, rëngë, palë. Ba, di hova vesh, pa si, la më radi sa hëra pa i kry. Po se që një vend se të mirën me atë mëri? A, ja, ja. Më radi që ma ban halal. Se mu ke gjinë sa në ka tënë, sa këtë lyrë që kam. Jo, po së për sa të mëjë. Që to ma prëmë në mua? Po, më radi, vallohet ty. Pse më i gjisë? A, vallohet qëllaj, ma shumë që ka që pota, që ka që më radi të qëllaj. Qëllën ka tënë se këtë shëtërë në kinga, që a hërë e blenë? Pa tuk në për hupë, e më radi, së stra ma fila, së njëri nuk e më suk shtonë e ty. Qysh më i me hupë? Hupë, vallohet tuk në për hupë i këtë kohë. E pëse s'hopë që kërë vishë të une? E pa të mësu vëlla si zhiva, vesh kur pa isha ndirë. Aha, më radit e të mësu vëllë, shkem të ashtu dhëtë me shku në cëpë, he? Vëlla të ashtu në këmë orë këtë, se thëjnë kur që para dy janë nuk jetë. Vëllohi, kur të atë zemra, lyës shka janë, në të asë... Mërja i gore, pa bëjse në mëtëra, i në ndash hajtë të ashtë vi... Pështete pakat mje desë, pështete. Vë lyës shkem vëllë, dinë në qëllë ki. E ho, më radi për ngatë pas në posë. Ngatë, mëre, që tu e se kom dita i me atë kemë fajshë larga. O, me shërë, aj, farmini mu la cak, tu rajtë, oj, më radi. O, se me në bo. O, valohem, që që më tëmë nuk di ku e ka qitë të rezimet, ty bënd t'ju kanë realizu plëmët. Pa tu t'na ka vjene e farë për zëzore, për hazonë. Pa një shka që vjenë. A, pa tu t'na e më radi për kërsat në eksanë. Që ka me kërsit e gërë, nëse më rrëtë që këtë gjëksë. Në mos e thosha veti më radi se ty bënd ka boshen. Qashtë të dyja, s'kem. A shë zatet me ta. Në mama më radi. Të edhe që vështë ty këmë për shtetje. Ta një maj se muëtër e këmë, të jyre kjo njerë shkënë. Se më thaj ke jetë që ty, jetë që atje, jetë ka të kilometrë. Në gjëmaj muëtër në temune. Jo do të miro tha knej, jo të i duguj, jo ku këtë ashtë kërës pas në post. Miron fije më radis me të po. Qapo njerë me këtë zhurë ma. Atero se knepi u dhe kia. Kë lyë që ka e më dhe i knallë, që është të këqyën. Qa pa këqyër, mëri? Pa që është të hodhë, që me bo këtu me kërobëzat, s'pa më i mare se i kom një kërobëzat ka tënë, loj është i parit këta syja. E që të e bo si kamerat e sigurisë? O, pas me konë komerë, va loj, po knallë, ke dy janë për shumë, adi ke të shënorë këto. Qa pa thue? A u, na i shumë. Qa pa shana njëtë njëf shumë a... Që, ketë ma hollë, 3-4 ma hollë që kena në katon ishën këto. Bile kur dyla, partit të djetë dyla, tha besh, hajde dolim, qes pak të asë e me të bërgë. Qa me poli është që ka jam, të hasa në vishë, të thirë, o, besh. O, dadarif, mija, e ti kopi për shofë, për shofë, për shofë. Po ishën me jata... Qesaj dhe më radiran, bunes, atë ishën kretë. Këtë dhe me dolë, fëshka sërë njës dhe me metë katën. Ja, la tonë një ndolë. Të mërëm tëne, bile mërëm anë, au. Në bëjtë që e pas ka gjithë, në i farë venim, në i farë kulumbi për veti, po? Pa, kërë dhe gjohë më radi, a i farë presjoku, po vëlloj, po. Po, më tha, po dalër i tha pepi i qaj, tha rrete që të mrenë atë shëtë e vizdurin. Rriban mu habet me qika, ku është rrete, të mëllohi me kërkash me me qili këtë. Pa, po i adaptu, hesh? Pa, që farë të adaptu në më radi, zërë një herë, zërë. Që është baj zërë, sa të pa tek, ty me bubë banes, vëshkëse që ta pruni zërët e ta shapet e pak noshtë. Ty me ngon kështë që të bjem fije dhe ty. Në është e rëbë gjëzdojës, më ka gërdit këtë bunesa, asë më i heshme. Valojve që e ki menën e kjeqe, më së bë më i budalicë. Tu të nëhë këmë e ditë në i sanë, që posëm. Valojve s'ki që të utesh, më radin djenjat nuk vesën, më Ati në zemër të sojnë asë jë e më radi bëvak jenë gjëllë... Ujtë mëri? Mësjë në smithës të une! Mëre, une në gjëmë e të rënë të mëra, jo është rahat ati me hajdori një kothë mine, ju kanë rritë e pënujnë, kjo thët... Në sholla, zvje këtë e ditë. Ti të dëshën menën e flisë të beqës? A, po beqës... Sa që të konë flisë nëtë? A, dola jatë... E për bilgjëzorit dhe rënë të june? Që shkor më radi nuk jo jekaj, a ishë shmem. E shëshu, maj, që të shëshu... Si të pi, si të ka? Ma zi se pes, Jëllë e shkem, vallohem. Qa ta dhe këtë shëherë mu gërdit? E shëho, lasjën e bëzëzore për shëhem. S'paske, faj, vallohe, se po livrit kanë atine për të rosa... Qore, pak shurë, s'paske. E, më radi, ja, për shë që shlivritin? Plet, ka njëzve. Qësht, ma pretoj, njëhe, dhe. Aj, më radi, shëri, lë Loj, më radi ju më zi... Jë të najë në ndryshën, jë të najë më atë këmë të rumë. Nuk dolim fërë në për të rosa. Jë, loj, këtu të rrasë, të rrasë... Që një dy qika, që...
A jag blir nåke med det. Alla, det är som på mig, så jag är på ett vögla. Pesha. Nej, man så like ut på att mera. Men så blir jag nåke med att ni har ett typen på alla. Jo, isa, tror jag så att jag har det med sitt val. Alla, jag har sitt på det. Så jag har sitt med dålig med en part. Du är kem bort kon gat mërzia den. Jo, me kodi me na diktom ka hub kreta, s'po di as ka një morë. Jo, po shazote, në jeshtë anë në sa baka me orë me të marë që të e drejt në bark. A jo, ora be të bof shnet, se shë... E me të knos të shetit, se shnet të djollë, se ti eshe një në terasat, jeme të jetë. Shnet, shnet e do. Shnet të bof të ajdojnë. Alla hile me... E këna me shkuje me të knoq, më shetit ka dhe kofe me pija të e. Që që... Pa, shash pijetin e nëmës me ta këtë e kem latë. Alla hile që vje mërë më radi se e kësha morë do dhe për lula. E, qysh? Në këm pru da lula pe i katun, e thash, qa pa me ozë. E për lula je mirë ti, unë pa me shku më knoq, me po sene, më shetit e gjelbre me sene, kjo me të dhe për lula, shka me rëndore dhe dhe për lula. Një, lësë shka jam njëve, pe i kom pru një 3-4 të, pa u për ditën, të ish një qëtë dhe, në dhe, vatet, s'po kam të lësë shka më qa baj, ku që shë kiki të mene, unë e tira plonë në këtë ke metë me mërë dhe për lula. Një lësë kam edhe qëtëm sotit. Pasha, zëti kërë shinë, ves më të kanë zemë, nuk e lofar fajtore në beqen. O, e se më ratë. Edhe të vëllohë e si e mirë heqë. Hani si e mirë më ratë, se e kom në ruvenin, lësë ka janë tash pak mazdar këtë. Qëtëm, qëtëm më ratë, i bënë se vopë. Qëtëm, së për rihet, e më ratë, i vëshkrytë, për më rënë, të i këshur hokë. Unë e me citë qesë, për më së më lëmë dhe për lula, më më bëhër atë. Allah e më ratë, i ku morë dhe pipa, për më vjenë gjëna lësë. Pa kimaj që të përë, zëtë s'ka një evrë dhe me ble hazër me ple. Ku gozaj me dole më rati, kur po hypin atë sanokën të sajti që po më vjetë tuk me vjetë ka, po në gjitë atë... Që dhe sanak po hypë më re? Që ta sanoka që po qënë përsh në atë më rati. Lef të i qinë që? Lëve shka jam e që ti... Që dhe se kështë në atë i katë pas të këke? Që është në atë më rati. Mori në atë në ullë të një na? E di se në të në ndë në di se i morë 55 një jetë, po dy qësë atje dhe se me po fulli djetë a ungën i bëmbën e të thejnë i A! Shek, edhe numra t'ja vden. Pa për të mrati se këna në gjitë me besën, a këtë të din? A ne? Këto që të e të thej me bëmban. Krap, të ho gjysë në dhomit, kërë ja ka nisë me ma prej faqen, e prej guhen. Asë për më i përbihna. A që që jam për ty? Asë për më i fulli. A që që? Asë për më i ha. Asë për më i pi. Dhe që me pi për që ta shka pak? Pa, pa, që ta shka pak. A ola një dy dytë kërqysh që më kallën. Fërë të baj foqja këtë e guha. Se së të më kallë të ishe, më rati, se së më kallë të ishe. Ua, ke shirë një këjshike se po ta bëmbonin ngëj vetë sa shtina. O, a ne? E erdha e thash bështë fulli nërse soj me bëmbon ngëj, e pa isha të ordhë. Thash të fej bëmbon edhe të hoqja. Krap, me oam, e me bëmbon, e me krejt, që kam qeni dhim. Ti ho me dhëme, me bëmbën e me këtë ja poshtë që kërë shërët. Shë që se s'ke poshtë në jashtë, lëjë shkenë, se ka këtonë pa jetë pas një dhëme, që më dhëjtë. Që që më bëmë të shkëshë të i doktor? A po vjenë një thëmë në gotë të shkëjnë në parkë shëtitëm. A, në vëllojve që veshë dhe dimi tjera. A i ka për të bërëse sa si kalë gjënë? Pa me lje shka me ta shumë len, vesh do me lo kryt më radive shka dhe në sasa hapë. Jo pa, pa lo kryt më se lesa tjesë, pa me dojnë me kryt. Një, lo e kryt, lje shka me di. Se në shruhe në telefon atë, me këshyri në kryta e kemë blonë, pa që ako alidhja lo t'i kryta, se lo në kryt më re. Pa, kur del njeri lje shka dhe t'me lo kryt, e, më radive. Jo, dojnë si mbrinë atë dhe ty, kur del njeri do t'me lo. Pesion si e t'jas me... Kur këtë vete ja e loa se lo, izen. Mune është edhe të në marrë dhe që është të përpjetë e njëllë. Vesh që është të përpjetë në një? Se ti jemë su me orda sa jo në sa një muskë. Po që ata më ka huëm. Je je këtë një mje banesa dhe drejtë të më ki që të njëllë. E hani, lëtë s'ka bëfës hajtë. Një më dhe. A për se më radi edhe mu që ashtë të di s'ka. Në këk në këqitë kaj. E më radi. Unë o zatë. Edhe ty, a të e sota e më radi ty mu vandoj për dëke që kja ka e 17 atë që të dykunë. A të një mëj. O më radi. Mëj gjerë, si. E kena hongër më radi, asë për pak si janë amitë. Nuk për nërëzër në halonë. O. Halon për ha kërë, që shtë e një. Ja ti e la për ha blëmë, ba të mshej hongër me dhame me krejtë. E dhëm për ha. E më dhëmë. Që të e gare zike e konë. Hajt me ratë. Ami mej, pa funkcijet. Del. Del, del, del. Au, Allah. Për bje që s'ta shlirën pak shto se pas ke pak zërshme. Pa thumë rat, ja. Atë përcjellë dhe shatje. Ku mej më përcjellë? Dhe të pukjeta. Me s'kine vëllë që në ditë ashtë me shkutë se lëkacion në këme që mej playback. Dhe të pukjeta. Ma e më rat, i në kap shtu kjeme.
Pra zotin, kërë posta është ka nga kacit, mija, a shysh, minë e që shenë ka mija, që e ditë. As me përkun djepin se në të guzu gratë. Shë, kësa bje, saj të ratë, bëjë vërte. Bje, saj të ratë, shkun, hajtë. Këtë shysh, që atë, hajtë, hajtë ditën e mija. Thank you.